ti bërë thirrje për të ndihmuar sepse ti nuk ishe mundësi për të përballuar sigurisht shpenzimet që kjo sëmundje, kjo flamë e madhe mbart në vetvete. Fatkesisht, mbas 50 e sa vitësh në teatr, unë kur u shtrinë në spital, atëherë e ndjeva në shpirt, në palcë, se për gjithë 50 vitët e mija, s'pas kam qenë i Zoti me siguruat paktën 1.000-2.000 euro me lanë anash për ditët e mija të zeza. Më thoshte njeni, dhe më thotë edhe vazhdimisht, jeton në Cyrihaj, kur si e i Zoti, me nda 1.000 euro për smundjen tënde, mos jeto. Me shaka, më thotë gjithmonë. Dhe aty, kur u shtrina e pash, se u dashka me ble gjithë qka, pra, prej 100% të ilaqeve, që kërkoheshin të nove, duhemi i blene me pare tonë. Fatkesisht, me 150 euro, 170 euro, nuk kisha fuqinë e blemjes. Më kanë ndihmuar shumë mërgjimtarët, sepse e hetuan boshllëkun tim, e hetuan skamjen time, dhe ata më ndihmuan. Por, kur një artist, një shkrimtar, një piktor, një kompozitor, që gjithë jetën kanë krijua për qytetin e vetë, nuk paskan, dhe se paskan mundësinë e blerjeve dhe kjetesës se dinitetshme, atëherë i them vetës si mund tjetoj ai që gjithë jetën e vetë ka qenë në skamje. Pra ndaj, me të thanë të drejtën, atë që kisha, e i kisha, dy pikturët të piktorit madhë Gjelosh Gjokaj, i cili mi dhuroj, kure përcola për Rom në vitin 1969, i ruita për 55 vite, vitin e kalum, i nëzora në në kandë, sëpse më duheshin, prasë të shtërjem spital, se pash vetën se ku jam. Shite pikturat për të kuruar? I shita të dy pikturat, dhe jedhi keq, shumë jedhi keq, pronarit të uj rrugova, më thirin telefon, a marë mos i shqipt, le që unë po t'i dërgoj 1.000 euro, por mos i shqipt, ato e në vej pra të mdhaja, dhe më vjen shumë keq, po i digjoj këto.